Po, s'pari do kini parasysh që këto 8 komisionet kërkuara janë që nga shtatori i 2021-shit deri në tetor të 2023-shit. Pra janë rreth më shumë se 2 vjet. Kohë gjatë të cilës janë kërkuar her pas herë të krijohen komisione hetimore parlamentare për çështje të ndryshme. Madje 3 nga këto janë kërkesë e grupimit të Lulzimbashës. Gjykuam në rrethanat aktuale ku jemi vetë një vit larg zgjedhjeve që nuk përballojmë dot më shumë se 2 komisione, 8 komisione as që bëhet fjalë, sepse na japësh sot, na japësh të kërkojmë që të ngrihen 8 komisione sot, do të thotë që mos a dalin deputetët as për të plotësuar numrin formal të antarëve. Por e dhoj vendosëm që të ecim me 2 komisionet e fundit që kemi kërkuar në Mosgaboj në 13 tetor të 2021-shit, të cilët janë rrëzuar me vot nga majoranca. Kështu që do të procedohet me këtë të shëndetësisë si dhe me